Jessica si kalove në vërtet dhe sikur sa ke që jesë ti e gocë që inspiron besim, frymëzim dhe brenda vetes tënde dhe të nesërme. Faleminderit. Unë në fakt vazhdoj të jetoj në Durrës, edhe çdo ditë vi në punë nga Durrësi, kështu që edhe natën e tërmetit ndodhesha në Durrës. Nuk kishte as pak e thjesht për ne që jetonim aty. Unë në fakt teknikisht vetë kam shtëpi përdhëse, por kur e ndjeva unë ai shumë nuk dua ta imagjinoj se bashkëqytetarët e mi çfarë kanë kaluar duke qenë në pallate. Ishte traumë sepse shumë shtëpi afër me u rrëzuan dhe shumë komshia apo njerëz që njiha kanë humbur jetën, gjë që për dy javë unë zhduka fare dhe nga rrjetet sociale kam postuar vetëm gjërat që duhej të postoja në lidhje me ndimat që duhet kryeshin aty qytet. Po dhe ekrani ka stopuar pak përsa i përket edhe në ekran ndaluam gati dy javë për shkak të lajmeve që ishin gjatë gjithë kohës dhe ishte goxha ankthe dhe panikë dhe më vinte shumë keq teksa shikoja edhe amfiteatrin e Durrësit, një qytet që është keq e vjetër dhe po shkatroi, ishte goditje shumë e rëndë, por ne do të ringrihemi, do të ngrihemi zakonisht shumë mirë. Shive kamerën dhe folni emër Durrësakëve. Do ngrihemi dhe përveç asaj jam shumë e sigurt që këtë vit kemi edhe një fitore me të utën.